Mes fishek zjarave që ndrisnin qiellin, njerëzit valvisnin flamur palestinezët Hamasit dhe u binin borive të makinave. Armëpushimi hyri në fuqi në 2 të mëngjesit, sipas orës lokale, pasi Izraeli dhe Hamasi pranuan ndërmjetësimin egjiptian për t'i dhënë fund dhunës. Atmosfera ishte po aq festive, edhe kur palestinezët u mblodhën në kompleksin Al-Aqsa. Shumë prej palestinezëve e pan armëpushimin si të kushtueshëm, por gjithashtu e konsideruan atë një fitore të qartë për grupin militant islamik Hamas, me një shtet të fuqishëm si Izraeli. Pati një reagim të përzier me gjithatë nga banorët në qytetin jugor Izraelit Zderot, të premte në mëngjes. Disa kritikuan qeverin për një veprim kaq të nxituar, siç e quajtën ata, ndërsa të tjerë vlerësuan si një veprim të domosdoshëm dhe pozitiv në interes paqes. Në Shtetet e Bashkuara, presidenti Joe Biden tha te njëjtën vonë se kishte folur me kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu 6 herë gjatë 11 ditëve të fundit si pjesë e përpjekjeve diplomatike në prapaskenë të administratës së tij për të arritur një ndalim të luftimeve. I believe the Palestinians and Israelis. Besoj se palestinezët dhe izraelitët në të njëjtën mënyrë meritojnë të jetojnë të sigurt dhe të gëzojnë liri, prosperitet dhe demokraci të njëjtë. Administrata ime do të vazhdoj diplomacinë tonë të qetë dhe të paepur drejt këtij synimi. Besoj se kemi një mundësi të mirëfill për të bërë përparim dhe jam i përkushtuar të punoj për të. Zoti Biden vlerësoi veçanërisht rolin e Egjiptit në arritjen e armëpushimit. Ai tha se Shtetet e Bashkuara janë të përkushtuara të punojnë me Kombet e Bashkuara dhe subjekte të tjera për të siguruar ndihmë të shpejtë humanitare për njerëzit e Gazës, si dhe përpjekjet për ndërtim. Presidenti i Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara, Volkan Bozkir, e përshëndeti armëpushimin në Gaza duke thënë se ishte i vonuar, por i sigurt. Kjo tregon se kur Asambleja e Përgjithshme merr drejtimin dhe vendet anëtare flasin së bashku, kemi rezultat. Së dyti, Izraeli si një fuqi pushtuese duhet të përmbahet të drejtave ndërkombëtare të njerëzit dhe ligjit humanitar. I welcome the ceasefire. Sekretari i Përgjithshëm i OKB-s, Antonio Guterres, e mirëpriti armëpushimin dhe u kërkoi të dyja palëve ta respektojnë atë. Administrata Biden kishte bllokuar përpjekjet e Këshillit të Sigurimit të OKB-s për të dënuar luftimet dhe për të bërë thirrje për një armëpushim, duke u kritikuar nga disa vende. Të 15 vendet anëtare të Këshillit duhet bien dakord që rezolutat të tilla të miratohen. Ndërkohë, sekretari amerikan i Shtetit Anthony Blinken postoi në Twitter se ai do të udhtojë në rajon në ditët e ardhshme dhe do të takohet me udhëheqësit e Izraelit palestinez dhe rajonal.